Ndërtesa në rrugën Abahete Bakiri në Gjirokastër është shëmbur prej vitit 1985. Prej asaj kohe askush nuk banon aty. Por fotaq çiftit që nga viti 2010 vazhdojnë t'i vinë faturat për energjinë elektrike. Përveç faturimit të detyrueshëm ujor për shtëpitë e pabanuara me vlerë 340 lekë i vinë edhe të tjera. Në atë të muajt prill e qershor, vlera e faturimit shënon rreth 8300 lekë. Kjo shtëpia ka rënë këtu në vitin 1985. Dhe është shtëpi e pabanuar, s'ka njerëj. Ka rënë në Tiranë dhe. Dhe mbas 15-20 ditëve më vjen një faturë me rreth 450 mijë lekë. Si kanë zgjerë dhe kanë shkruar bilen në fatura, kanë shkruar 100 mijë lekë, 100 mijë lekë, 100 mijë lekë. Këto kanë shkruar vetëm për të vjedhur. Se kur kjo shtëpi nuk banon me njerëj, pse të shkruaj fatura? Po taj çifti kërkoi ndihmën e mediave kur u kthye nga operatori shpërndarjes së energjisë elektrike. Vajtat e drejtorit ndërmarrjes, drejtori i qytetit, edhe më thotë hap gjyq, pse të hap gjyq? Për shtëpinë e rrezuar të hap gjyq. Nisur nga përvoja e tij, ai ka një porosi për ministrin energjetikës. Dhe i them, të vuj dorë ki gjiknuri, se në këtë si salim të elektrikave që bëjnë këta, kanë ardhur tërë hajdutë të brenda. Jo vetëm në Gjirokastër, por në të gjithë vendin, numri qytetarëve që sorollaten dyert e OSHE-s është i lartë. Zgjidhja e problemit mbetet çështje basti.